ne të dalim zot, o më më dhe i dashur vendit timris, që dhe dashuris. Të nderuar të pranishëm, i nderuar kryetari i Komunës së Vushtrisë, zotri Feriti Drizi. I nderuar presidenti i Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj zonja Vjosa Osmani. I nderuar kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti. I nderuar ministri i Mbrojtjes, zotri Ejup Maqedonci. I nderuar kryetari i Komunës së Mitrovicës, zotri Bedri Hamza. I nderuar ish kryeministër Haradinaj, të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Shumë të respektuar familjarë të martirëve të rënë në masakrën e 2 majit. Të nderuar përfaqësues të shoqatave, të partive politike, institucioneve qendrore e komunale, të nderuar të gjithë ju të pranishëm. Si çdo vit, jemi mbledhur edhe sot në studime për të përkujtuar të gjithë ata martirë të rënë më 2 maj të vitit 1999. Një tjetër dëshmi kjo e mizorisë kushtuesit sërb ndaj popullatës së pafajshmit civile. Gjarje të tila të rënda, masakra në çdo cep të Kosovës, rrëfejnë për atë në cilën kaloi populli ynë liridashës. Këto plagë janë mjaftë të rënda, e të pashëruara ende. Të tila do të vazhdojnë të jenë edhe për gjenerata e prenzat të tërë. Prandaj, duke respektuar gjakun e të rëndve, do t'ju lusja për 1 minutë heshtje. Lëvdi. Në hyrje të kësaj akademie përkujtimore, ftoj që fjalën të marë kryetari i Komunës së Vushtrisë, zotri Ferit Idrizi. Nderuara Presidente Republikës së Kosovës, shkëlqësi Joni Osmani. Nderuar Kryeminister i Republikës së Kosovës, zoti Albin Kurti. Nderuar Kryetar i Komunës së Mitrovicës, nën Kryetari i Partisë Demokratike, zoti Bedri Hamza. Nderuar ish Kryeminister, Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, zoti Ramush Karadinaj. Të nderuar ra familje të dëshmorëve, të martirëve, të nderuara përfaqësues të pushtetit lokal dhe qendror, të nderuar deputet të Parlamentit të Kosovës, policie e Kosovës, ushtar dhe oficer, përfaqësues të gjitha shoqatave që jeni prezent këtu, përfaqësues të mediave, të nderuar qytetarë të Vushtrisë, qytetarë të gjithë Kosovës, të diasporës dhe trojeve shqiptare, të gjithë ju të pranishëm në këtë tubim përkujtimor, që sot keni ardhur për të nderuar gjakun e 116 martirëve këtu në studimet të Vushtrisë. Mirë se keni ardhur dhe faleminderit të gjithëve që keni ardhur të nderoni dhe lehtësoni dhimbjen e këtyre familjarëve, që tani e 25 vite kërkojnë dhe presin drejtësi. 25 vite më parë në këtë vend u la me gjak, e ky gjak u bë dritë që Kosovës ia solli lirinë. Këtë liri Kosove e soldi lufta e lavdish me ushtrisë lirimtare të Kosovës, që lindi nga populli e që soldi gjaku i dëshmorve dhe i martirve dhe mbështetja e aleatëve të NATO-s të ullëhequr nga shtetet e bashkuarat e Amerikës. Për të gjithë këta që në ndihmuan në luftën tonë të drejtë për liri dhe pavarësi dhe bën për neve, për shlirimin e vendit,
ton nga armiku i egër e shëkullor, u jemi mirë njohës edhe miqve edhe aleatve dhe do të përcjellim brez pas brezi. E saj përket drejtësisë, nuk jemi të kënaqur sepse ka një kriter selektiv të zbatimit të drejtësisë ndërkombëtare. Deri sa sot po festojmë, po përkujtojmë masakrën që tronditi opinionin ndërkombëtar, drejtësia ende nuk e ka thonë fjalën e tyre dhe kriminalet ende lirshëm dhe të lirë. Ndërsa shlirimtarët që udhëheqin luftën dhe mbrojtën vendin mbahen në burgje me akuzat e fabrikuara. Të dashura familje të martirëve, sot e gjithmonë jemi me juve, sepse ky gjak u derdh për këtë vend e këtë liri, e ky vend është të gjithve e lirin po gëzojmë të gjithë ne. Kjo Kosovë që u la me gjak brez pas brezi, në thret të gjithve për unitet të vëmendje. Ashtu si shtët një fjale popullit, uj fle e admiku nuk flen, dërsa i smajt që mali i thot, femija që fle rritet e kombi që fle zhduket. Ne nuk e kemi rënet të flejmë e madhja ashtë të kotemi, sepse kemi hasmen të pabes dhe kemi kojshi, që gjumin e bën në Serbi e andra të shenë në Kosovë. Këtë në rikujton edhe shtatori i vitit e kaluar, kur bandat kriminale serbe sulmuan veriun e Kosovës e në mbrojtjet e suverenitetit ra heroikisht dëshmori Afrim Bunjaku. Sot me te përse kur kemi nevoj të jemi të bashkuar, si kur tani në këtë përkujtim që jemi bashkuar të respektojmë gjakun e martirëve të derdhur për liri. Lavdi dëshmorëve dhe martirëve të kombit. Ju falënderit, kryetari Drizi. Fjalën i kaloj presidentes së Republikës së Kosovës, shkëlqësisë së saj, zonjës Vjosa Osmani. Shumë të nderuara familje të studimës dhe të gjithë ushtrisë, i nderuar kryeministër Kurti, i nderuar kryetari i komunës zoti Idrizi, të nderuar kryetari të partive politike, të nderuar deputet, të nderuar ministra, nderuar familje e ish-presidentit Thaçi, të nderuar Kosovës, të policisë së Kosovës, ministra, e mbi të gjitha familjarë të martirëve të studimës, familje të dëshmorve, të martirve, si dhe shoqatet të dalë nga lufta e UÇK-s. Në 25 vjetorin e masakrës së studimës, jemi sërish këtu për t'i përkujtuar 116 civil, ndër të cilët shumë fëmijë, ndër të cilët edhe gra 7 zëna, të cilët makineria e regjimit gjenocidal të Serbisë brenda 2 orë shifrau vetëm pse ishin shqiptarë. Është vështirë që të gjenden fjalë për ta shprehur në mënyrë të durë thellësinë e pikëllimit që të gjithë ne në Kosovë ndjejmë për jetët e humbura dhe për familjet që u prekën nga ky akt barbar. Si shtet e si komb, ne ende duhet të përballemi me plagë të hapura e dhimbje të papërballueshme, sepse fatkeqësisht, pothuajse në çdo komunë të Kosovës, në çdo qytet e në çdo fshat, njësoj sikurse këtu në studime, qytetarët tanë kanë përjetuar masakra të tmerrshme ku egërësia e okupatorit sërb shkoi përtej imagjinatës njerëzore. Mizoritë e tilla janë dëshmi e fuqishme se sa e domosdoshme ishte lufta jonë për liri. Janë dëshmi e fuqishme e të drejtës sonë dhe e konfirmimit të faktit të njohur botërisht se Kosova ishte viktime e agresionit teksa Serbia shoviniste ishte agresore. Se Serbia kreu krimet, ndërka që Kosova mbronte vetë vetën. Këtë vërtet do të mbrojmë kudo e kurdo, nga se lufta jonë shlirimtare ishte luft për liri, luft për mbrojtjen e të drejtës së dignitetit tonë, për mbrojtjen e shtëpisë tonë,
njësoj si kurse bëri se cili dëshmor, se cili hero dhe se cili luftëtar i ushtrisë shlirimtare të Kosovës në krye me komandantin legendar Adem Jashari. Në këtë përvjetor të masakrës së studimës, jemi për krah familjeve të 116 martirëve sepse ata janë dhimbje e gjithë Kosovës. E njëkohësisht janë obligim i Unit të Përbashkët për të siguruar se drejtësia do të vendoset. Lufta jonë për drejtësi nuk ka mbaruar ende, fatkeqësisht sepse përballë kemi një Serbi me mendësi të kohës së Miloševićit. Por jam e bindur se të gjithë bashkarisht do të ngavdhnjejmë sërish në këtë përballje, sepse vërteta është në anën tonë dhe drejtësia do të vendoset pavarësisht se sa do të vonohet ajo. 2 maj i vitit 1999 ishte i kopshëm për studimin, nga se regjimi kriminal serb me një operacion shtetror ekzekutoi brutalisht shqiptar të pafajshëm, shumë prej të cilëve u ekzekutuan nga afërsia dhe me gjakftotësi. Kudo që shkojmë në Kosovë, e në veçanti këtu në studime, dëgjojmë rrëfime të nënave, të cilat na tregojnë të njëjtën gjë. Mënyrën se si fëmijët u amorën nga prehri, mënyrën se si fëmijët u andohen nga duart. Dhimbje e papërshkrueshme, por në të njëjtën kohë motiv për gjithë secilin prej nesh që kurrë mos të dorëzohemi në luftën tonë për drejtësi. Prandaj në këtë betejë, kujtesa historike është arma jonë më e fuqishme. Ajo dëshmon për mizorit e kryera në emër të tiranisë dhe shtypjes dhe në obligon të mbajmë përgjegjës autorët për krimet e tyre. Duke mbrojtur e ndarë të vërtetën, ne nderojmë kujtimin e atyre që kanë rënë dhe sigurohemi që kjo e vërtet të bardhë të ndërbreza në mënyrë që krimet e tila mos të përsëriten më kur. Ne sot nderojmë edhe luftën heroike dhe ushtrisë shlirimtare të Kosovës, luftëtarët e luftëtarët Trima e Trimresha, të cilët qëndruan në vijën e parë të betejës për lirinë e popullit tonë. Ata qëndruan të palëkundur në angazhimin e tyre për kauzën e çlirimit, shumë nga të cilët dhanë jetën për idealin fisnik të lirisë. Guximi, sakrifica dhe vendosmëria e tyre palëkundur na shërbejnë si frymëzim për të gjithë ne. Na kujtojnë se liria nuk dhurohet, por fitohet me luftë, me sakrificë dhe vendosmëri të palëkundur. E me gjithë se plagët e luftës dhe të ditës së kopshme në studime nuk do të shërohen kur plotësisht, shpirti i banorve këto mbetet i pathyer. Studimja tashmë është ringritur, teksa banorët krahas me shpresën për drejtësi, shikojnë ka e ardhmja dhe e qojnë Kosovën për para. Pavarësisht dhimbjes së pa imagjinueshme në për të cilën kanë kaluar qytetarët tanë, edhe studimja, edhe gjithë Kosova, e mbajnë të freskët dhimbjen për më të dashurit, për derisa të gjithë bashkë punojmë për një Kosovë, edhe për herë të lirë e të zhvilluar. Për herë do t'i kujtojmë martirët, nuk do t'i harrojmë asnjëherë, sikurse do t'i kujtojmë të gjithë ata që ranë për lirinë e Kosovës. Lavdi e qoftë i përhershëm, kujtimi për martirët e studimës dhe të gjithë të rënët për lirinë. Ju falënderit, Presidente Osmani, fjallën i kaloj Kryeministri të Republikës së Kosovës, Zotë Elbin Kurti. E nderuara Presidente Republikës së Kosovës, Zotë i nderuari Ministër i Mbrojtjes së Republikës Kosovës, të nderuar ministra e zëvendës ministra, përfaqësuese, drejtues të institucioneve shtetërore, i nderuari kryetari i komunës së Vushtrisë, zotëri Ferit Idrizi, i nderuari kryetari i komunës së Mitrovicës, zotëri Bedri Hamza, të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës, i nderuari ish kryeministër Haradinaj, familjar të ish presidentit Thaçi, të nderuar veteran e invalid të ushtrisë shqiptare të Kosovës,
të dashura, nëna dhe familjarë të tjerë, të dëshmorëve martirëve të kombit, të nderuar të praneshëm, zonja dhe zotri, motra dhe vlezër, sot nderojmë 2 maj 1999, ata që u vron e të cilët s'jan më me ne. E nderojmë edhe juve që jeni këtu e që ndroni të fort për kundër vuajtjes e humbjes madhe gjatë luftës. Krahas sakrificës e të rënve e çmojmë qendresën e popullit. I përkullem i popullit Kosovës që nuk u përkull para terrorit sërbisë. Këtu në më pak se 2 orë janë vrarë 116 persona nga 19 vjeç e deri në 84 vjeç, civil të parmatosur, refugjat nga shumica e fshatrave Shalës dhe rrethit vushtërres. Vrasit janë kryer nga policë paramilitar serb, por grumbullimin e njerëzve nga krejt rajoni i Shalës e ka bërë ushtria e rregullt serbe. Dëshmitarët thonë t'i kenë dëgjuar duke komunikuar në radiolidhje mbi numrin e të vrarve e duke thënë pak është vazhdoni më tutje. Masakrat mërshme studimes nuk kanë ndodhur e vetme. Ajo radhitet mes masakrave kundër shqiptarve dhe pas gjenocidit të Srebrenicës. Në dimrin dhe pranverën e vitit 1999, janë aq shumë masakra të kryera nga Serbia në Kosovë. Andaj, veçanërisht këta muaj, u përkushtohemi për kujtimit të viktimave, të masakrës Krushës Vogël dhe Krushës Madhe, masakrës ndaj familjes Berisha, masakrës e Zbicës, masakrës mbi familjet Bogujevse, Duriqe dhe Lugaliu, masakrës Belegut në Deçan, të Pastaserit në Rauvec, të Kralonit, Rëzogës, Lubishtës, Dyzit, Mejës e të Korenicës. Dje ishim në Nabërgjën të Pejës për të përkujtuar të vrarët me 1 maj, e sot jemi këtu bashkë në studimet të vushtrisë. Numri masakrave është dëshmi e karakterit gjenocidal të shtetit sërbë. Presidenti aktual i shtetit sërb është ministri i propagandës të asaj kohe. Pra, ne jemi të qartë në vullnetin tonë për drejtësi dhe në kërkesën tonë për vlerësimin e duhur të gjenocidit. Krimet kanë ndodhur para një çerek shekulli, por 25 vite janë më pak se vitet e karrierës presidentit sërbis. Mungesa e dënimit të kriminalëve sërb është faji i dytë mbi viktimat pas përfaqësimit të shtetit sërb prej ministrit Milošević. Pra duhet drejtësi për viktimat dhe jo respekt për shtetin që nuk ka kuptuar asgjë sepse mohon çdo gjë. Duhet njohje plot dhe universale e masakrave në kushtet kur është pajo Serbi që ndërmerë përstëri nisma si agresioni terrorist në Banjsk apo radhitja e forcave në kufit vendit tonë. Për balë terrorizmit shtetror ka vetëm një veprim, të bëhet drejtësia si domosdoshmëri universale për gjitha viktimat. Ky është kushti i parë për paqen, ky është kushti për stabilizimin e vërtet të së ardhmes në rajon. Shteti sërbi sotëm i mohon masakrat që kanë kryer ushtarët dhe policët e ti në bazë të strategjive gjenocidale me emrin Patkoj dhe me pasoj vrasje dhe deportime masive spastrim etnik të Kosovës. Pa drejtësin për viktimat shqiptare, për fëmijët dhe pleqt e studimes, për gratë dhe burrat e këtij vendi, Serbia nuk radhitet dot mes shteteve dhe kombeve që ndërtojnë të ardhmen e tyre mbi vlerat njerëzore. Masa e krimit e detyroi edhe NATO-n atë botë të ndërhyjnte. Nuk mund të mos jepë drejtësia për një masë të tillë krimi. Të nderuar të pranishëm, të merri 2 majit vitit 1999 shkaktoi humbje të pakthyeshme dhe dëm të pariparueshëm. Për këtë dhe krimet e tjera të kryera nga Serbia, për herë të parë në gjestimin e popullsisë, kemi përfshirë pytësorin e dëmeve nga lufta 1998-1999, në ekonomit familjare dhe në humbjet në njerës. Kërë gjistrim që vazhdo në deri me 17 maj, krahos një pasqyrit e së tashmës, gjithashtu dhëtë në asiguroj bashkaresht edhe një evidens të së kaluarës. Për të dokumentuar me saksi gjitha krimet anë në banë Kosovës, tash e kemi të funksionalizuar edhe institutin e krimeve të kryra gjatë luftës Kosovë, andaj një bëjë thirvjet gjithve, se cilës e se cilit, që të kontribuoni me të dhëna e me dëshminë këto dy procese kaq të rëndësishme për Republikën tonë, për historinë tonë dhe për të ardhmen tonë.
të dashura motra dhe vlezër, në nënpeshën e kujtimeve të rënda, si popull, kemi zgjedhur të jemi të fortë, të bashkuar në dhëmbje, por edhe në shpresë. Ne kemi mbijetuar dhe kemi ndërtuar jetën e re. Le të vazhdojmë të qëndrojmë bashkuar në kujtimin e dashurve tonë, për kushtimin për drejtësi e të frymzuar nga buzëqeshjet e fëmijëve. Fëmijët që lindin dhe porriten në liri janë dëshmi e fuqishme asaj që kemi arritur dhe shpresës që mbartin çdo ditë. Ne po vazhdojmë të ndërtojmë e forcojmë Republikën e Kosovës së bashku për ata që dhanë jetën e tyre dhe për ata që do të jetojnë pas nesh, duke siguruar që asnjë brez tjetër të mos përjetoj terrorin që ne kemi jetuar. Do të vazhdojmë të vim këtu çdo vit për nderimin e 116 civilëve, ashtu siç do të bëjmë në çdo vend Kosovës ku krimi ka lënë të vdekur njerëzit tonë dhe të gjallë dhëmbjen tonë. Deri te nderimi universal i drejtësisë, e drejtë ngavnimit konkret të drejtësisë, homazhi shtetëror do të jetë sistematik. Masakrat dhe viktimat janë sa çështje shtetërore e kombëtare jona, atë që dhe drejtësisë dhe ndjeshmërisë në dërkëndarë. Por kujtim i përjetëshëm dhe drejtësi e domosdoshme është thirrja dhe mënyra jonë. Të rënët për liri nuk do t'jenë kur të harruat. Roft forca dhe shpresa që ne lanë. Roft e qoftë populli ynë liridashës. Lavdi! Falënderit Kryeministër Kurti, më lejoni që në vazhdim fjalën t'i kaloj kryetarit të komunës së Mitrovicës, zotrinjt Bedri Hamza. E ndëruara Presidente e Republikës Kosovës, shkëlqësia juaj Zoni Osmani, i nderuari Kryeministër i Republikës Kosovës, Zoti Kurti, i nderuari Zoti Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ish Kryeministër i Republikës Kosovës, i nderuari Zoti Idrizi, i nderuara Zonja Thaçi, i dashur e ndret, i dashur Baca Bajram, të nderuara deputete të Kuvendit të Republikës Kosovës, deputet Kuvendit të Republikës Kosovës, i nderuar ministër zoti Maqedonci, shoqata të dalur nga lufta, zonja dhe zotri, gjithë ju të pranishëm. Sot, në përvjetorin e 25, si në çdo përvjetor tjetër, bashkëndijemi ju dhimbjen tuaj, për me të dashurit tuaj që u vranë e u masakruan famshirë nga forcat kriminale serbe. Masakra studimes, si një nga më të mëdhat në gjithë Kosovën, është dëshmija gjallë e asaj në për të cilën ka kaluar populli Kosovës drejt rrugës për liri. 116 civil të vrarë, masakruar, fillimisht u debuan nga shtëpitë e tyre, u plaçkitën, u torturuan dhe u vranë në mënyrë mesnjerëzore vetëm pse ishin shqiptarë. Ata ndonë nga kolonat e gjata të shqiptarëve për të vrarë në sytë e familjarëve. Nuk u përsyn as fëmijët, as të moshurit dhe as gratë. Kjo masakër është plagë e hapur e secilit prej nesh, e veçmas për ato familje që humbën vajzën, djalin, gruan, prindrit e fëmijët. Është testament për të dëshmuar për pjeket genocidiale të Serbisë dhe spastrimit etnik në Kosovë. 2 maj është dite për kujtimit e dhimbje, por edhe forcë që gjithë ju keni gjetën brenda vetës, për të vazhduar e për të ndërtuar jetën, shtetin e Kosovës mbi themelet që bën mbi gjakun e tyre. Të nderuara familje, që edhe sot lot dhe dhimbja ka mbuluar fytyrat e juaja, si 25 vite më parë. Martirët nga masakra studimes nuk janë vetëm emra të listuar në këtë memorial, por forca më e madhe për gjithë ne që të kërkojmë drejtësi për gjitha krimet e kryera në Kosovë nga Serbia. Ishin forca më e madhe për të vazhduar rrugën e nisur nga vetë ata për Kosovën e zgjeruar dhe të pavarur. Lavdi!
Ju falënderit kryetar Hamza. Ftoj në vazhdim ish kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotrin Ramush Haradinaj, për një fjalë rasti. E nderuar Presidente Osmani, Kryeministër Kursi, e nderuar kryetari i Voshtres, Ferit, e nderuar kryetari Mitrovicës, koleg Vedrek, Ministër, shumë e respektuar familje Thaqi, Lume, Endrit. Jemi bashkë sot shumë prej nështur që të nderojmë kujtimin e të rëndëve për liri të ditës së sotme, përshëndes Bacen Bajram, e familjarët, e martirëve që i kujtojmë sot, bashkëftarë të UÇK-s gjallë, dashur fëmijë se është shumë dhe jeni në kam, nuk do të preki ato që me fjalë më të mira i thani presidentja, kryeministri, folësit me radhë, po mendoj që ja vlen në këtë ditë me shtu diçka për vizionin tonë, e cili është vizioni jonë, cili është destinacioni jonë, ku dojmë me mri ne, nëse sa kemi qenë në robri, destinacion e kemi pas lirin, atër kemi rrugtu dheri në liri edhe me sakrificë, pra edhe me jetrat e njerëzve tonë më dashër. Pas liris e kishim demokraci, edhe kemi po më të mirën me ndërtu demokraci në njësionet demokratike. Kishim pavarësin, destinacion, dhe ja arritëm, jemi pavarë. A kemi qëllime tjera, cilat janë, si t'i arrim ato, mendoj se kjo është pyetja që i nderon trenet për lirit gjithë brezave, jo vetëm në Vushtre. Pra ne kemi destinacion, destinacioni vetëm për ne është NATO. Edhe pse duhet me thonë këtë vend, sepse vetëm kur jemi NATO, jemi të sigurë që nuk na përsëritet kjo që na ka ndohë kështu si këtu, e ku do që jemi. Edhe mendoj se në çdo përvjetor duhet ta tregojmë sa afër jemi këti destinacioni, për ata që kanë orë këtu shpari herë, e përdorin navigacionit. Po navigacionit të shmi apë adresën, ku po shkojmë, unë nuk e sa që jemi në rrugën e duhur, pra për adresën ku kemi me mëri, sa pra mjaft dobësi dhe mjaft qive në këtë rrugën. I për që më kujtimi për të rëmë për liri. Ju falënderit ish kryeministër Haradinaj. Të nderuar pranishëm, shumica e të rinjve të cilët gjenden në mesin ton janë ato foshnjat dhe fëmijët e vegjël që në 2 majin e vitit 1999 fatkeqësisht u masakruan prindrit e tyre dhe familjarët e tyre. Ata atko nuk dinin se ç'po ndodhte, por të qenurit në lëkurën e tyre mund të rrëfej më së miri se sa e vështirë është të rritesh pa praninë e tyre. Fatkeqësisht shumë nga ta nuk mbajnë mend as fytyrat e prindërve, por kanë krijuar imazhet e tyre nga rrëfimet e familjarëve dhe të tjerëve për ta. Duke dashur që shteti ynë të mos u jis asnjëherë më shumë tokat tona me gjak, më lejoni që fjalën t'i kaloj familjarëve të martirëve, në emrin e tyre ftoj zotrin Ardian Gërguri. Kryetari i komunës, zotëri Ferit Idrizi, e nderuara presidente e Kosovës, zonja Vjosa Osmani, i nderuar kryeministër, zotëri Albin Kurti, të nderuar përfaqësues të institucioneve, të nderuar familjarë të martirëve të lirisë dhe të shmuarve të kombit, të nderuar invalidë dhe veteranë të UÇK-s, të nderuar të pranishëm. Në secilin përvjetor të studimes dhe masakrave të tjera anë mbanë Kosovës, kujtimi dhe dhimbja për martirët e lirisë shtohet çdo ditë. Dhimbja bëhet edhe më e madhe kur sot e kësaj dite nuk janë dënuar për gjerësit kryesorë të kësaj masakre. Sot e 25 vite më parë në fshatin Studime të Vushtrës, nga forcat ushtarake dhe paramilitare serbe u krye masakra më makabre ndaj popullsisë civile. Brenda një ore atë mbrëmje u vran 116 shqiptar, fëmijë, burra, gra e pleqsh. Mbrëmjen e dëmojt, kolona UNESCO për të strehuar në një vend më të sigurt. Policia dhe ushtria serbe, si dhe paramilitarët serb, e ndalën kolonën. Ata si të tërbuar usurit dhe civilve shqiptarë, vranë familjarët tanë më të dashur, atë mbrëmje pati edhe të plagosur,
familjarët e tyre o përpose do japin ndim, por përpjekët e tyre ishtë dhe kota. Pasi plaga që këshin në trup ishtë dhe thela dhe vdekje prurse. Gratë dhe fëmijët dhe gjithë natës ishtë në mesin e të vrarve. Ata u përrojë të martirëve të lirisë, pudhë nga gjaku i tyre, sot u ngritëm themelit e shtetit të Kosovës. Urdër dhësë dhe kryerësit e masakrës e sudimes dhe masakrave të tjera anën bënë Kosovës janë të lirë, kurse shqirtarët tanë gjinde në hakë. Vallë, i thë kësaj drejtësi, ne familjarët e martirëve të lirisë kërkojmë nga institucionet e Republikës e Kosovës që të bëjë mos që kryerësit dhe urdër dhësë të kësaj masakre të i vënë para drejtësisë. Kur do të dënuhem vrasit e vërtet dashurve tanë, atëherë do të ndjejmë shkrim shpirtëror. Lavdi martirëve të lirisë, lavdi dëshmorëve të tyre. Ju falënderit, zotri Gërguri, në vazhdim me rastin e kësaj akademie përkujtimore, ftoj për para ju shkëntarin Fazli Rashica me një këngë premier me këngën Nderim martirëve të studimës. E më pastaj, Tuana Grabovci do të paraqitet për para ju me një monolog.